shprehur Nikola Frattojani, e shprehur se Rama duhet ta di se Italia, po e citoj, është vend demokratik ku respektohet dhe mbrohet liria e shtypit e informacionit dhe nuk pranohen ndërhyrjet. Si gazetar. Më dhe në Itali ka pasur me të drejt një reagim mjaft fort të komisionit politikës i jashme dhe komisionit që kanë ata mbikëqyrës për Rajin. Dhe sekretari i Partisë Demokratike Italiane ka folë shumë ashpër, duke i thënë që zoti Rama duhet të di që media mbrohet dhe respektohet në çdo rast, gjithmonë. Ja ka, në një vend demokratik respektohet dhe mbrohet liria e shtypit dhe informacionit, gjithmonë, jo vetëm kur është e përshtatshme. Pikërisht për këtë rast. Po, për këtë rast. Pra, po. Do të thënë se në këtë rast ai akuzohet, kritikohet, reportazhi është me fakte të mbledhura që nga 2012-a dhe Rama ka bërë deri në 5-6 reagime. Unë nuk jam dakord, do të thënë me fitimin e kuptimin që thotë që kjo është një shpënduri, për ne kjo është një normalitet. Është normalitet fare kjo që bën Rama. Se ne në këta normalitet jetojmë. Për italianët është shpënduri dhe si shta Lubonja është alucinante. Për ata. Se ata ka reaguar të tërë dhe jo më kotë dhe ju ndërryt sak, do me thëmë për atë të Rusis, është për mundër Putini nga Rama Putini, dhe elmimet e opozitarve, dhe thotë sim krasoni ju mua me ata, sepse Ranucci, kë autori i programit, ka thënë që në dy raste ne kemi pas ndërryrje, të tila, me telefon, direkt nga personat e prekur, nga Lavrovi dhe nga Rama tani. E i thotë që rastet shumë sakt. Dhe dhe më pyetet, a ka pas dërryrje? Që me dërryrje është jam? A ka pas dërryrje nga subjektet e tua? Arion, imaginor ishë sonak të marrë telefon dretore zë të fesë, ose bëni kronikë për donë? A i dëllumen që nuk ka sedhë, nuk është pa mundur, nuk ndodhë. Pra ndaj, Rama pas taj për ta quar exagjerim, dhe në më thënë, parabolën deri në exagjerim dhe për ta shfryrë, thot që ju në respekt të, zduhet a merë një këtë shëmbull, në respekt të viktimave që Putin ka vrarë lideret e opozitarë që nuk shëndron fare, të me thënë, po ajo është histori tjetër se edhe Rama me opozitën një shkallë më poshtë, nuk është e vrasja, është e shkatrimi. Tani, për mua së është fare çudi, sepse Rama gjysmën më të shumë të në kohës, më të shumë të në ditës, kjo i qeveri, dhe Rama veçanërisht ka propagandë. Rama vjen nga propaganda, është me propagandë dhe për erët me më tepër, meret me gjithë të e ka thënë Zoti Zogaj që para në 2013-ën, preç Zogaj ka thënë që propaganda gjithçka, puna diçka. Kjo është kjo qeveri, e ka mërtuar shumë sakt në atë kohë. Këtë bën kjo qeveri dhe ne jemi, ka shumë fakte, ka shumë gjarje. Tani që ka ndonë? Mi për dakord, Rama është mjeshtër i propagandës. Që do të nervozohet e ka shumë një reportaj? A i di dhe të mere me dojë këto... Po sepse është një drejtori, është drejtori lajmeve, është kryedaktori lajmeve këtu në Shqipëri. Dhe një kryedaktor dhe një drejtor, një usta në thonjza, përkeq i këti profesioni, një spin që është nga kraut tjetër, një mohusi lajmeve, një përgënjështrusi lajmeve, një censurusi lajmeve, sigurisht kur i e tha Zotishej u qa mbrojtja. U qa mbrojtja e kësaj propagande. E spineve, e blerjeve, e mbylleve të emisioneve, heqet gazetarve. E ka mbyllur emisione, ne dim shumë mirë. Pra ndaj unë si jam në shuditu. Ka mbyllur emisione këtu, në gjithë të 10 vjeqarë. Ka emëruar drejtor, lajmër. Sot televizionet shqiptare nuk janë fare si që kanë qenë. Pra, larmia, panorama e medjes shqiptare është në pikën e saj më të ullët në këtë 32 vjeqarë. Agon që në limbyllur, gazetar të hequr nga puna, gazetar që përjashtohen nga konferencat për shtyp, televizionet të mbyllura, media të shkatruara, bizneset të minuara dhe të edhura në tokë, dhe si që ka në tjetër, blerjet që i subvencionon. Me reklama, me lejë ndërtimi, me rezorte. Kjo ka që është. Tani, pse ndodhi kjo, vite pjot e odi, se kjo është gjithë thelbi, ore pse reagon. Pse unë nërëzua ka që? E para kjo, sepse aji e ka gjithë punën e ti, shumicën e punës ti e ka dhe të pushtetit ti e ka bazuar të propaganda, blerje dhe dhunë. Dhe e dyta, aji ka shtyllën, një nga shtyllat e pushtetit vetë janë ndërkomtarët, fatkejsisht.
Vitet e fundit, ndërkombëtarët janë një nga shtyllat e pushtetit të tij së bashku me Krimin, ka thënë Lubonja, shpeshherë e ka tezë ndër Krimi, oligarkia, ekonomia, biznesi, media, ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët tani, një pjesë e tyre, themi në Itali për shembull e Majta, po kjo hapet, se është me valë, se Rai 3 nuk është një media dosido, është media prestigjioze. Kana ai programi është prestigjioz që ka probleme, ka pas goxha jehon në arenën ndërkombëtare. Tani ndërkombëtarët njihen me një njerëz që deri dje e kishte, e ka mik thot personal Macronin, e mbështet, e ka Merkelin deri dje, Melonin. Tani del bie maska. Bie maska të ndërkombëtarët dhe kjo ka kosto. Nuk mund të jetë. Kjo është si me Gonigali. Kjo është si me Gonigali i sepse nuk është vetëm që një ministër në burg, një sekretar i Këshillit të Ministrave që ka bërë transaksionin financiar midis një të dënuari për trafik droge dhe generali. Këtu del, ka dalë më përpara, ka dalë shkrim, Lindita Çela ka bërë shkrimin që në 2016-ën me fakte të njëjta pothuajse, del që Guardia de Financa që ruante kanabisin, shkatrimin e kanabisin në Shqipërinë 2016, në krye të saj ishte një ndërkombëtar që certifikonte zhdukjen e kanabisit 99.8%. General Francesco Fabrizio Lisi. Fabrizio Lisi ka marrë 30 hektar tokë në Vlorë dhe 8 apartamente nga Artur Sheu, i dënuar në Itali, në mes ka qenë Angela Gaci, që thotë mua më ka bërë detyrën, më ka mërku Triestja. Gjukatë e Triestës. Lisi thot, unë dëgjoja që më thoshtë Masolli Agaç. Lindita Çela që në 2016 thot, të një se ka qenë 3 antar bordit e kjo, të fondacioni. Thot, Lisi, një antar i bordit të këti fondacioni, Lisi bënte gjithë shka që i thoshtë Agaç. Pra, ndërkombëtarët, ka qenë dhe lu në salë, te konferenca që është bërë për kanabisi. 99.8% kanabisi ish katruar. Që ndërkombëtar italian amerikan. Kjo është fasada që ka rënë për mua. Në fakt Rama e thanë të gjithë, këmbgul, e tha dhe Sulo tani, këmbgul se të gjitha reagimet prokuror lidhen me faktin se gazetarët e Rait nuk transmetuan përgjigjet e sekretarit përgjithshëm Angela Gaci. Pak durim, disa sekonda durim për dëgjuar të përgjigje dhe pastaj komentojmë bashkë.